Në kuadrë të javës e Italisë, Bashkia Gramsh në bashkëpuni me Institutin Italian të Kulturës, Ambasadës Italiane në Tiranë dhe Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit organizua në sheshin kryesor të Gramshit performancën e korit ANA, Shoqata Kombëtare e Alpineve Piani Bolzano. Kemi organizuar këtë koncert në kuadrë të javës kulturore italiane, që ka nisur në 2 qershor dhe që do të vazhdoj gjithë javën. Vendosëm të sjellim në Gramsh këtë iniciativë dhe jam shumë i kënaqur që kam mundësinë të jem me kryetarin e bashkisë dhe me korin e Shoqatës Alpine të Piani Bolzanos, duke sjellë këtë traditën e maleve italiane. Sipas fjalëve përcjellëse të kryebashkiakut të Bolzanos për homologun e tij të Gramshit, ky do të jetë një aktivitet që do të bëhet edhe në vijimsi. Kryetari i Bashkisë Gramsh, Besian Ajazi, shprehu kënaqësinë që ky grup zgjodhi qytetin e Gramshit për ta bërë performancën e tyre. Jam shumë i nderuar dhe patjetër i gëzuar që Ambasada Italiane, Instituti Italian i Kulturës, Ministria e Kulturës tonë në bashkëpunim me njëra tjetrën dhe me Bashkinë Gramsh vendosin që puntatën e parë të këtyre mjeshtrave të mrekullueshëm alpin të korit që na vizitoi sot nga Bolzano ta bënin në Gramsh. Sigurisht kjo, siç e tha edhe Alessandro, drejtori i institutit, ky do të jetë vetëm fillimi i një bashkëpunimi të gjatë artistik kulturor me Italinë për të thelluar edhe më tej bashkëpunimin ton, të cilin unë në fakt prej disa muajsh e kam nisur me Italinë, me komuna të ndryshme, për të marrë më të mirën prej tyre dhe pse jo për të bashkëpunuar në shumë fusha me interes përbashkët. Gjatë vitit 2021 në Bolzano u konkretizua dëshira e disa koristëve prej shumë vitesh aktiv në kore të ndryshme malore dhe alto adiga, për të bërë bashk në një grup të vetëm të gjitha dhuruesit e këngës popullore dhe asaj alpine.